Nderuar dëgjues, ju përshëndesim drejt për drejt nga studio numër 1 i Radios Ngjallja në emisionin Mbi Dhjatën e Re. Në mikrofon për ju Aleksandër Dimroçi dhe zoti Thoma Çumani. Ridëgjohemi sërish në valën e Radios Ngjallja në FM 88.5 MHz në emisionin me temë Mbi Dhjatën e Re, ideuar nga pedagogu i lëndës së dhjatës së re dhe të etikës pranë Akademisë Teologjike Ngjallje Krishtit në Shëmblash të Durrësit, zoti Thoma Çumani. Kujtojmë gjithashtu të nderuar dëgjues se mund të na ndiqni dhe online në websajtin e radios son, radiongjallja.org, si dhe për ata dëgjues që nuk kanë mundësi të na ndjekin në këtë moment, mund të na ndjekin nesër në orën 12:30 në ritransmetimin e këtij emisioni. Përshëndetje profesor Thomaj. Përshëndetje. Pa u mbërkohë, fillojmë me pyetjen e parë. Në letrat e tij, apostull Pavli shpreh falënderime, ashtu siç e gjejmë edhe në letrën e tij të parë për Korinthianët. Çdo më thënie kanë këto. Në fakt, në letrat e apostull Pavlit gjendet fort falënderimi, mandje në Dhjatën e Re gjendet diku në 60 herë, ku një pjesë e rëndësishme janë të apostull Pavlit. Kur i referohemi termit apo procesit falënderimit që ka apostull Pavli, nuk kemi të bëjmë thjesht me një falënderim nisur vetëm nga një kortezi ose si një normë mirësjedhje e apostull Pavlit. Apostull Pavli shkon më tej. Shkon më tej sepse në falëndrimin e tij ne do të gjejmë pohimin që do të thotë në mënyrën e se si shpreh dhe se si falëndron, apostull Pavli shpreh pohimin për Perëndin. Një pohim i cili është i fortë dhe një pohim i cili shpreh sigurinë e besimit në cilën besojnë pasusit e Jesu Krishtit, pasi duhet ta mendojmë që apostull Pavli i shkruan letrat e tij që në vitin 50-51 që është letra e parë e Selanikës dhe në vazhdim, pra që në atë kohë kishte ishte në informim e sipërm dhe kështu që apostull Pavli brenda kishës sjell një dimension të ri të falënderimit, duke vazhduar dhe duke ndjekur si të themi me rigorozitet atë frymë që përcolli Zotit të cilit ai besoi, Zoti Jesu Krisht. Dhe kur i referohemi pohimit do ta gjejmë në letrën për Hebrejt që apostull Pavli shpreh atë lloj që në një farformë edhe falënderimin por dhe pohimin e fortë për Perëndin. Gjithashtu falënderimi ka në thelb himnimin e Perëndis. Pra, qoftë edhe po ti referohemi letrës së parë të Korinthianëve në kapitullin 3 vargu 4, ai thot, për eri faleminderit Perëndis tim, thot, për ju, për hirin e Perëndis i cili është dhenë me anë të Jesu Krishtit. Pra, falenderimi në këtë rast nuk është thjesht vetëm një falenderim për Perëndin në formë kortezie, por është një lloj prjetimi i brendshëm i apostull Pavlit që hiri Perëndis jo vetëm ka arritur tek pjestart e kishës e bashkësis së krishter të Korinthit, por po jep fruta, dhe kjo është një lavdërim, mandje dhe kur i referohet për ndjekjeve të tij janë. Ne shikojmë atë lloj falënderimi të cilin ai dërgon Perëndis, i cili nëpërmjet trysnive, presioneve, për ndjekjeve, ai
përpiqet të përjetojnë atë hirin dhe njëkohësisht mallështinë dhe fuqinë e Perëndisë. E treta ka të bëjë me bekimet që Perëndia jep. Madje po ti referohemi edhe në këtë pasazh të letrës së parë për Korintasit, neve kemi një bekim të Perëndisë. Pra, hirin ai që vjen nga Perëndia ai e konsideron bekim dhe pikërisht e falenderon këtë Perëndin për këtë bekim të cilin ai ka dhënë bashkësisë dhe të krishterëve që janë në Korint. Sigurisht, kulmi i falënderimit për apostull Pavlin është falënderimi hynor. Është ajo darka mistike dhe lidhja ngushtë e besimtarit me Perëndin. Dhe në letrën e parë të Korintasve ne kemi shumë prezente këtë pasazh ose këtë problem dhe këtë shqetësim apo këtë lloj dimensioni të falënderimit që jep apostull Pavli. Pra, në apostull Pavlin neve falënderim ne kemi edhe si një lloj pohimit të Perëndis, e kemi një lloj lavdërimit të Perëndis dhe njëkohësisht e kemi një lloj bekimit të Perëndis ose si ta themi përjetimin e bekimeve të Perëndis. Flasim pra për letrën e parë të apostull Pavli drejtuar korinthianëve. Kur u shkruajt kjo letër dhe nga e dërgoi apostulli këtë letër? Kur i referohemi letrës së parë të apostull Pavli për korinthianët, në pjesën e dërmuese të studiuze pranohet Efesi. Në kohën që apostull Pavli ishte sapo kishte filluar misionin e tretë apostolik të tij dhe gjendej pothuajse për 3 vjet afërsisht në Efes duke ushtruar aktivitetin e tij misionar. Në fakt, po ti referohemi letrat që dërgon apostull Pavli për bashkësit, janë letrat të cilat brenda kanë një shqetësim të apostull Pavlit. Një shqetësim të apostull Pavlit sepse asnjëherë apostull Pavli nuk i shikonte bashkësitë kristiane thjesht një numër. Një, e dyta, apostull Pavli nuk i shikonte thjesht që unë shkova dhe vuri një piket në një qytet caktuar dhe unë themelova një kishë atje dhe këtu mbaron misioni im. Dy, dhe e treta që është shumë e rëndësishme, ka të bëjë që në letrat e veta apostull Pavli përpiqet të krijojë një marrëdhënie dhe të shprehë një marrëdhënie miqësie e cila shkon më tepër se sa një miqësie e zakonshme. Shkon një lidhje fort shpirtërore apostull Pavlit me antarët e komuniteteve të cilën ai kishte predikuar dhe të cilat veti kishte formuar ose dhe gjeti të formuara. Për Korinthin ka një element shumë të rëndësishëm sepse duke qenë se iku nga Korinthe dhe nuk iku me një shije të mirë, për shkak se pseudoprofetët nga njëra anë bën punën e tyre, por ndikosisht ndoshta dhe vetë struktura e qytetit të Korinthit kishte formën e tij e vetë funksionimit, e bën që apostull Pavli të refuzoi në një farë forme nga Korinthi. Megjithatë, letrat të cilën i dërgon nga Efesi diku në 55-ën, 54-55-ën, është një letër e cila brenda ka dhe shqetësimin e dyanshëm. E para ka të bëjë me shqetësimin ata si po e përjetojnë besimin ose si po reflektojnë në çështjen e besimit. E dyta ka dhe një shqetësim të vetin apostull Pavli. Le të themi në thonjza një ego të tij për bashkësinë e Korinthit, sepse apostull Pavli ishte nga ata persona të cilët nuk i jepesh përpara sfidave. Qëndronte fort me sfidat. Edhe në pengesat e veta që mund të kishte të çfarëdo lloj forme ose pengesa artificiale të krijuara nga të tjerët, apostull Pavli nuk jepej. Kështu që në letrën që i dërgon apostull Pavli nga Efesi për Korintasit, në thelb është një letër e cila brenda përfshin këtë lloj lidhje. Nga njëra anë se si po ecë dhe po përparojnë besimtarët, nga ana tjetër ai vet kishte vënë një synim që fjalën e Perëndis ta çonte mandje dhe në ato bashkësi të cilat refuzimi do të ishte shumë i madh, sepse kjo ishte një sfidë jo thjesht personale e vetë apostull Pavlit, por sepse kishte një lidhje me Perëndin e cila e bente dhe jepte një garanci dhe një fuqi shumë të madhe të tij. Po ti referohemi letra thot, ne u turpruam thot, ne u përndoqëm, ne bëm këtë dhe po ta shikojmë, nuk është se apostull Pavli po qahet atje në këto fraza. Nuk është se po shpreh një lloj qarje ose një lloj dëshpërimi. Apostull Pavli atje po shpreh që në këto lloj përballjesh un isha prezent, un i përjetova, po hiri ynor më bëri që ti ka përcej këto. Dhe kjo është një siguri e brendshme të apostull Pavlit. Edhe në letrën për Korinthianët, për letrën e parë për Korinthianët, e gjejmë pikërisht këtë lloj dimensioni të veprës apo të
të prietimit të apostull Pavlit në përball bashkësisë Korinthit. Ju kujtojmë të dashur dëgjues se jeni në valët e radios Ngjallja me frekuencë 88.5 MHz. Jemi në emisionin Mbidhjatën e Re. Me mua është Zoti Thoma Çomëni, pedagog në Akademinë Teologjike. Jemi duke folur pikërisht për apostullin Pavlin dhe letrën e parë të tij drejtuar korinthianëve. Mbas një intervali me muzikë të krishterë, do të jemi përsëri në studio për të vazhduar bisedën tonë. Shuri Krishti u bëparula jona, se rruga për të mbretërin e perëndis. E di mja firë filona jo nga zemra jona, se rruga për të mbretërin e perëndis. E di mja firë filona jo nga zemra jona. Êshtë jale shenjë të ovëllë e zërë dashuria, me trup në Krishti gjithë të zemra ti bashko. Dhe shdo moment në busha jo me plot gëzim, kjo është parajs që shpirti yne adhuron. E zgjodëm ne të gjithë të luftën e së mirës, në shuri Krishti unë bëparula jonë, se rruga për në mbretërin e perëndis. E di mja të pirë filona jo nga zemra jonë, se rruga për në mbretërin e perëndis. E di mja të pirë filona jo nga zemra jonë. Pasaj atmosferet të gëzueshme që na solli kori i Radios Ngjallja, kthehemi përsëri të dashur dëgjues në studion numër 1 të Radios Ngjallja drejt për drejt në emisionin Mbidhjatën e Re. Zoti Thoma, ju pak më parë folët për shqetësimet që kishte apostull Pavli dhe për letrën që u dërgonte ai, letrën e parë drejtuar korinthianëve, por le të ndalim pak këtu. Cilat janë problemet që shqetësojnë atë dhe që e bën të dërgojë këtë letër? Problemi parë dhe thelbësor të cilë ka apostull Pavli janë ndasit. E themi ndasit dhe jo në kontekstin e herezive, por ndasit. Dhe problemi më i madh është në ndasit, sepse duke u qenë se të paktën atë që na e referon apostull Pavli në katër grupime, qoftë në disa që i pranonin si të parë të tyre të grupit të tyre apostull Pavlin, disa apostull Pietrin, disa Apollonin dhe disa Krishtin. Po ta ngjash nga e jashtme, do të thotë që është një problem dasia, por ndoshta apostull Pavli e shqetësoi kjo koncepti dasisë, po më shumë nuk e shqetësoi thjesht vetëm koncepti dasisë, po mënyrën se si ishte bën dasia. Apostull Pavli ishte predikues në Korinth dhe kjo është e vërtetuar, sepse na e thotë ungjillor Lukaj në Veprat e Apostujve. Mund kemi Apollonin i cili ishte nga ata filozofët ose njerëz të ditur shëtitës që erdhi prej Aleksandrisë dhe vendosej herë në Efes dhe herë në Korinth, por kemi apostull Pietri i cili në fakt na tregon që nuk ka një lidhje të drejtë për drejtë me Korinthin dhe madje nga fakte tregohet që nuk ka qenë as themelusi i bashkisë së Korinthit, por ndoshta edhe as vizitor në bashkisën e Korinthit. Megjithatë, edhe kjo ka përzehet si problem. Por problemi i madh është që të tre këta persona, apostull Pavlin, apostull Pietri dhe Apollonin, i krahasojnë dhe i vënë në të njëjtën rang me Krishtin. Pra, ne kemi një zhvendosje ku kisha si bashkësi ka në krye të vet personin e Krishtit dhe vendosen tashti katër persona kryesor dhe Krishti barazohet me të tre apostujt. Ky është një problem i madh. Pra, kemi jo thjesht një divergjencë të brendshme të bashkësisë duke u ndarë në katër grupe, por problemi i madh dhe ky është dogmatik problemi, kemi që të tre apostull, dy apostull dhe Apolloni 3 bashkohen me personin me Jezu Krishtin dhe kjo në thel po të vazhdojë dhe të marrë dimension dhe përmas në të ardhmen do të kthehen në një herezi. Sepse duke kaluar koha, çdo grup do kristalizojë, çdo grup asaj do të merrte formën e vet dhe në kryet të një far kohe, ose pas një kohe të caktuar, ne do të kishim katër bashkësi me katër kryetar në krye, ku Krishti do të ishte i barabart me dy apostujt dhe Apollonin. Ky është një problem i madh. Problem tjetër që shqetëson është
i raporti që ka me perceptimin se si e përjetojnë kryqin, do shta më poshtë edhe mundet të flasim për këtë çështje. Ajo që ka një problem të rëndësishme është vendose një në pikpyetje autoritetit apostolik të apostol Pavlit. Kjo do të jetë një nga çështjet që do të jetë në formë të përsëritur pothuajse në një pjesë dërmuese të letrave të apostol Pavlit, sepse një pjesë kanë të vështirë ta pranojnë që një nga një përndjekës të bëhet i përndjekur ose të predikojnë për atë të cilën i përndiqte, të hapin fjalën e Perëndis. Një pjesë tjetër shikojnë tek apostol Pavli që sjell ca mendime të rëndësishme në jetën, por duke u mësuar me një traditë dhe një zakon të caktuar, siç ishte në botën pagane apo edhe në botën judaike, këto vinë pak të rënda dhe të vështira, dhe zakonisht kur vinë kërkesa ose mendime të cilat kërkojnë që të ndryshosh mënyrën e të jetuarit dhe njëkohësisht kërkojnë energji, zakonisht njeriu pozicionohet kundra kësaj këtij parimi, dhe ky është një nga problemet që do të haste. Dhe e treta që është po prapë shumë e rëndësishme është sepse apostull Pavli sjell brenda bashkësisë së Korinthit qëndrime të cilët ata duhet të ndryshonin, dhe që ndryshonin do të ishte një sakrificë zakonisht shumë e madhe nga korintasit. Le të flasim çështje e moralit ose i moraliteti. Ana tjetër është që duke qenë se brenda kishin përplasje të mëdha bashkësia, dhe njëkohësisht antarët e bashkësisë duke i dhënë më tepër peshë një lloj dhurate të Perëndis në raport me një dhuratë tjetër të Perëndis, filluan një përplasje brenda vetes tyre. Mandje ndonjëherë edhe problemet e tyre shoqërore ose kontradiktat e tyre antarët e bashkësisë, dhe kjo prapë e shqetëson apostull Pavlin, nuk i diskutonin brenda tyre. Pra, brenda bashkësia nuk po kthej në një komunitet të fortë, në një komunitet ku të zgjidhte, të diskutonte, të analizonte problemet që kishte bashkësia, por problemet e bashkësisë, le të themi ndarje e një pasurie, shkonde jashtë në për gjukatat e qytetit. Kjo vendos një pikpyetje mandje bën dhe i thirrje apostull Pavlit. Si mendoni, thot, ju thot që do gjykoni botën, e çoni për të gjykuar problemet tuaja jashtë, pra jashtë komunitetit, jashtë bashkësisë. Pra, a jeni në gjendje, e them formë ndryshe, a jeni në gjendje ju që të gjykoni botën ku nuk gjykoni problemet tuaja? Që të gjykosh botën do të thotë që duhet të kesh pjekuri të madhe shpirtërore, do të kesh një nivel të lartë që të arrish si të themi përjetimet e Perëndisë. A mundet thotë që ju të gjykoni botën ku nuk i keni këto lloj përjetime, kur ju nuk po gjykoni dot problemet tuaj. Dhe aty fut nocionin që është shumë i rëndësishëm, nocioni i bashkësis ose i kishës si një trupë i Krishtit. Pastaj kemi problemi kur diskutohet çështja e martesës, diskutohet nga ana tjetër çështja e lirisë që mund dhe e të drejtave që mund të kenë apostuj, njëkohësisht diskutohet një çështje tjetër të rëndësishme që është sakrifica për idhujt. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka një qëndrim shumë të hollë apostull Pavli. Shiko, thot, sakrificat në vetvete nuk kanë ndonjë gjë peshë. Pra nuk ka një fuqi magjike që të tek juve të ndikojë në mënyrë direkte. Por sakrifica ose mishi i afruar sakrificës, duke u ngrënë ko pas kohe, do i bëjnë besimtarët që të fillojnë të krijojnë një traditë të caktuar. Dhe duke krijuar një traditë caktuar, detyrimisht thotë, kjo do të dëmtojnë edhe besimin tuaj ose mënyrën tuaj të jetorit. Kjo është e para. Raporti dytë që shikon apostull Pavli, shikon në raport me njëri tjetrin. Pra, e thënë ndryshe, liria jote që ti mund të hash nga mishat e sakrificave, sa mund të bëhet pengesë ose nxitje për besimtarin i cili nuk e ka një fuqi të caktuar, një pjekuri të caktuar shpirtërore. Pra nga njëra ana i thot që po, i vetmi Zot është Zoti Jesu Krisht, dhe misteret e ti ka rëndësi në raport me mishat e afruar apo sakrificat e afruara perëndive inexistente apo të krijuara nga njëriu. Ky është një çështje. Po këtë çështje shikon në të njëjtën kohë në raport me marrëdhënien midis besimtarëve.
që do të themi te apostull Pavli nuk e shikon marrëdhënien midis njerëzve thjesht si një marrëdhënie në kontekstin vetëm shoqëror, dhënie marrje, por e shikon të lidhur dhe të ndërthurur në raport me hirin e Perëndis. Dhe njëkohësisht pastaja i referohet të dhuratave trupore, pjesëmarrje në darkat mistike, duke u mbyllur në fund dhe me mendimin që mund të afroj bashkësia e Korinthit në raport me kishat apo bashkësitë e tjera. Gëtojnë të dashur dëgjues se jeni drejt për drejt nga studio nr. 1 Radio Zgjallja në frekuencën 88.5 MHz në emisionin Mbi Dhjatën e Re. Jemi duke folur për letrën e parë drejtuar korinthianëve të shkruar nga apostulli Shën Pavli. Zoti Thoma, mund të na thoni cila është struktura e kësaj letre? Është ajo një reflektim i problemeve dhe i gjendjes së kishës në Korinth? Sigurisht që është një ndërthurje e problemeve, është letra vjen si për shkak të problemeve. Mandi e thotë në fillim të letrës, po të referohemi, apostull Pavli thotë me anë, sepse thotë unë i thyrë apostulli Jezu Krishtit me anë të vullnetit të Perëndisë dhe vëllait Sosten, që do të thotë në të njëjtën kohë ndërthur që unë jam në dieni të çështjeve. Dhe në këtë lloj forme apostull Pavli jep një dimension tjetër që unë nuk jam i paditur. Por thotë të gjithë ato që di për situatën, çfarë ndodh në Korinth, kam dhe sostenin informator, dhe nuk është vetëm sosteni, por kam dhe sostenin informator, që do të thotë që apostull Pavli e ndje kë hapas hapi çfarë po ndodh në Korinth. Edhe duke e zbuluar vetë Perëndia, por njëkohësisht dhe duke e sjellë informacione nga njerëzit e tjerë. Po ti referohemi letrës, në fillim apostull Pavli diskuton çështë, vendos pikën kryesore, dhe atë që diskutuan edhe pak më parë. Është ndarja. Në të gjitha llojet e formave ndarja, madje po ta shikojmë në forma të shumë ndryshme. Njëherë duke u ndarë në katër grupe, njëherë duke u përplasur me njëri tjetrin, ka një rast tjetër të cilën bashkësia ishte koncept, është rasti moralitetit ku një djalë shkon me njerkën e vet dhe krijon një problem brenda bashkësisë. Apostulli Pavli nuk e shqetëson vetëm thjesht që ka ndodhur një veprim imoral brenda bashkësisë. Apostull Pavli në shqetëson raporti ose reagimi i pjesës tjetër të bashkësisë ndaj këtij problemi të madh. Mande ndonjëherë thotë do të kishë zili, thotë, paganët për qëndrimin tuaj. Ose do ta kishë zili për atë veprim të cilin ai bëri. Dhe kjo është një, domethënë, ndasia që është vënë në mes, është sepse si njerëzit e krijojnë raportin, dhe tjetra, ajo që ka rëndësi, që e thot apostull Pavli, po të ishte për mua, thot, unë do të rëndzirja më jashtë bashkësisë sot, dhe nuk do të thot apostull Pavli që po shpret haptës që rëndzirin jashtë bashkësisë, dhe bini qëtësi, por, për të rëndzirja jashtë bashkësisë sot, që duke ndendur jashtë bashkësisë personi cili ka kryer veprimi, e para bashkësia vendos një rregull brenda vetes vet, se si funksionon. E dyta që është shumë e rëndësishme, thot, është që nëpërmjet nxirjes jashtë dhe duke mos marr pjesë në jetën liturgjikale apo jetën shpirtërore të kishës, personi të arrijë të kuptojë çfarë ka humbur, sepse nëse ai nuk ndërgjegjësohet çfarë ka humbur me veprimin që ka bërë, nuk do të jetë në gjendje që ta kuptojë çfarë ka bërë. Pra nuk ka apostull Pavli të që njerëzit ta nxirin jashtë dhe të gjejnë një zgjidhje bashkësia, as nuk kërkon këtë, nuk kërkon as tjetrën në një formë arbitrare ose në një formë të lundshme, ju denigrojeni personin, nxirin jashtë bashkësisë, denigrojeni dhe mbaroni historia. Jo, apostull Pavli thotë nxirin jashtë që të kuptojnë çfarë ka humbur nga qenia e vet. Po ti referohemi pastaja çështja që është shumë e rëndësishme, i referohet po prap për çarjes, po nisur dhe këtu vazhdon prap, por duke nisur nga raportet apo nga relatat që ata krijojnë me njëri tjetrin. Sigurisht, duke diskutuar çështjet të martesës, sepse i dërgojnë ca shqetësime korintasit, apostull Pavlit, po të shikojmë strukturën, i dërgojnë ca shqetësime që lidhen me martesën. Dhe pritet të mbajë një qëndrim të apostull Pavlit. Ku është problemi në Korinth? Problemi në Korinth nuk është vetëm thjesht të martohen apo mos të martohen. Megjithëse apostull Pavli e jep qëndrimin e vet, kur është i ditur ka referimet nga
nga zbulesa ynore i jep përgjigje sepse kështu thot Zoti, thot, ku nuk është i sigurt, thot kështu mendon unë, dhe kemi një ndërthurje midis autoritetit të zbulimit ynor, pra nëpërmjet shkrimeve të shenjta duke referuar dhjetës së vjetër apo traditës të krijuar deri në atë kohë, dhe njëkohësisht i referohet përvojës personale. Apostolbabi kështu funksionon. Nga njëra anë ka shkrimet edhe një mirë shkrimet, një mirë shkrimet jo vetëm thjesht se tekstin masorik, por të dhjetës vjetër, por një dhe mirë dhe Septuagint, mandje shpesh e përdor Septuagintën, ashtu siç një mirë qytetërimin grek dhe qytetërimin judaik, sepse në shkrimet e veta i përdor frazat ose shprehet nga ato dyja këto qytetërime. Por ajo që është shumë e rëndësishme dhe është problemi i madh që i nxjerr apostulli Pavli, është çështja e divorceve brenda bashkësisë. Duke qenë sepse ishte një pjesë e besimtarve, e në çift ndodhte që një nga burri ose gruaja, një nga pjesëtarët e çiftit ishte bërë krishter dhe tjetri jo. Dhe tendenca ishte që të krijosh një lloj përçarje që këta që janë me gra që nuk i kanë besimtarët krishter ose këto që nuk i kanë burrat krishter duhet të ndahen, duhet të divorcohen dhe të japin zgjidhje problemit. Apostull Pavli ndërhyn me autoritetin e tij apostolik dhe thotë jo. Pse thotë jo apostull Pavli? Do apostull Pavli thjesht të mbaj një familje miks? Sigurisht jo. Por në atë njëjtë kohë apostull Pavli dhe ka arsye. E para, nuk do të krijoj një problem të caktuar shoqëror. Ky është nga ana, nga dimensioni shoqëror. Pra, nuk do të krijoj divorce, dhe duke krijuar divorce do krijosh një çrregullim i madh brenda një shoqërie të caktuar. Por nuk e shikon vetëm thjesht nga dimensioni shoqëror. Apostull Pavli e shikon edhe nga dimensioni pimantik dhe shpirtëror. Që do të thotë? Nëse një burr ka besimin e vet, e përjeton besimin e vet, krijon sinqeritet me besimin e vet dhe këtë e zbaton jo me hipokrizi, por me realizëm, me fuqinë që do marrim prej shpirtit të shenjtë dhe atë përvojë të vetë personale, do ta transmetoj te bashkëshortja dhe pastaj te fëmijët. Të njëjtën gjë do ta bëj dhe bashkëshortja nga ana tjetër përballë burrit. Dhe ne dimë që një nga peshat kryesore në marrëdhëniet e çiftit në besim është kur njëri nga të dy pra çekon në çështjen e besimit dhe tjetri nuk e transmeton besimin e tij ose nuk kthehet në një fuqi nxitse për forcimin e besimit. Kështu që apostull Pavli nuk përpiqet të zgjidhë çështjet duke dhënë disa receta të thjeshta, por jep receta me një dimension të rëndësishëm shpirtëror. Dhe kështu pastaj kemi çështje të tjera ose kur e pyesin, "Ore, po si duhet të rrin gratë në kishë?" Dhe apostull Pavli e konsideron që të dyja do të jenë pjesë prezente në kishë. Të dyja thot, burri thot, gruaja thot do të vesh shami thot dhe burri nuk do të vej. Sepse çfarë kishte ndodhur nuk kishte në Korinth, pak më kështu thon studimet dhe analizat e asaj kohe. Problemi nuk është thjesht me dygjinit. Ka një problem brenda bashkësisë në Korinth. Burrat fillonin të linin flokë gjata dhe ngjanin si gra. Dhe gratë fillonin të prisin flokët të shkurtra dhe ngjanin të menin formën e burrit. Apostull Pavli i thot, edhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse me sjelljen që ndrimin tuaj të jashtëm, transmetoni tjetër se çfarë jeni. Pra nuk përfaqësoni gjinin tuaj, por diçka tjetër. Kështu që duke mbuluar gruaja kryet, dhe burri duke mos qenë mbuluar, do t'i bëjnë që të dy të gjinë natyrat e tyre. Ashtu siç Zoti i krijoi, pa deformim. Pra burri të duket burr në pamjen e vet, dhe gruaja të duket grua në pamjen e vet. Por nuk ka këtu apostull Pavli një lloj ofendimi, fyrje ndaj gjinisë femërore në raport me gjinin maskullore. Ky është një keq interpretim dhe ndonjëherë është një keq pozicionim i personave të caktuar ndaj këtij pasazhi. Jo, apostull Pavli është i përpikt, mandje edhe po ti referohemi letrën e Efesianët, kur i diskutohet për raportin burre-grua, që ne lexojmë dhe në atin, shpreh qartë pikërisht këtë lloj marrëdhënie të barazisë së burrit dhe të gruas, por jo barazi duke i barazuar me shenja barazimi. Por ku secili ka në ekzistencën e vet, ndryshueshmërinë e vet dhe veçorinë e vet,
Ky është, prandaj edhe ne në besimin e krishterë dhe në teologjinë e krishterë, ortodokse nuk përdorim barazi, përdorim baras nderim. Pra, i nderojmë barabart për ata çfarë janë dhe për ata çfarë kanë. Por jo thjesht vëmë një shenjë barazimi, sepse nuk mundet të ndodhë një barazim i thjesht dhe në mënyrë arbitrare. Mjaft interesante kjo që po themi, por mbas një intervali tjetër me muzikë kishtare, do të jemi përsëri me pyetje të tjera. Se gjithë bota më gato, se gjithë njerëzit po rënkon, se jam futur në mjeri, se kërkojnë të shpërri, se gjithë bota më gato, se gjithë njerëzit po rënkon, se jam futur në mjeri, se kërkojnë të shpërri, se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Jemi të Krishte, se më rira me të djerë, se gabime pa kuptim, se të futim i dërim. Valla jemi të Krishte, se më rira me të djerë, se gabime pa kuptim, se të futim i dërim. Se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Perëndinë të kërkoj, lumturinë të shijoj, me perëndinë të jetoj, por ju duhet të ndryshoj, perëndinë të kërkoj, lumturinë të shijoj, me perëndinë të jetoj. Se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Se vante jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Që të gjithë të beson, perëndia ekziston. Kthehemi përsëri në studio të dashur dëgjues në emisionin Mbi Dhjatën e Re. I ftuar në studio është zoti Thoma Çomoni. Zoti Thoma, vazhdojmë me pyetjen e radhës. Një peshë të rëndësishme është kryqi, që përmendet në letrën e parë të drejtuar korinthianëve të apostullit Shën Pavlit. Përse është i rëndësishëm ky simbol për apostull Pavlin? Ngjarja kryqëzimi i Zotit Jezu Krisht është një ngjarje që dim se na e referojnë të ungjit, të katër ungjit. Në fakt, e para është e rëndësishme sepse është apostull Pavli që ngre atë që quhet teologjia e kryqit. Shumë e rëndësishme kjo dhe që në një kohë shumë të shkurtër apostull Pavli e ngre dhe e mban peshë këtë teologji që është teologjia e kryqit. Nga ana tjetër është ndoshta edhe neve sot që jemi në këto kohë caktuara, përpiqemi që të kuptojmë tek apostull Pavli ose tek mendimi i apostull Pavlit
se në kryq ka dy gjëra të ndara, po që bashkojnë bashkë dhe kryqizojnë bashkë. Kemi formën e një kryqi, i cili e dim të gjithë dhe besimtarët ose dëgjuesit e radios e din simbolin e kryqit, që ishte simbol për dënimin, e vdekje, për krimet e rënda që kishte bërë një persona qytetari perëndorisë romake. Por në formën e kryqit ose në këtë simbol dhune apo vdekje vendoset trupi i Zotit Isu Krisht. Dhe me mënyrën se si shpreh apostoll Pavli bën një ndërthurje të dyjave këto elementeve, por druri, pra forma e kryqit e merr dimensionin e ri shpirtëror nga Krishti. Pra nuk është një lloj shintërimi në vetvete i kryqit. Po. As nuk është një shintërim i cili kryqit ia dha dikush përveç Perëndis. Jo, është vetë Zoti Isu Krishti i cili erdhi me trupin e tij në kryq dhe njëkohësisht me kryqëzimin e tij shintëroi dhe këtë simbol dhe e ktheu dhe transformoi nga një simbol dënimi në një simbol sakrifice dhe në një simbol bekimi. Për ne dhe ne besimtarët e krishterë, kryqin e kemi një detyrim në jetën tonë. Jo vetëm thjesht ta mbajmë si simbol të varur e cilën e marrim në momentin e pagëzimit, por dhe në jetën tonë, në lutjet tona, në lavdërimet tona, në jetën tonë të përditshme, në shqetësimet tona, kryqi është simboli që na shoqëron, sepse pikërisht nga ky koncept që kryqi u shintërua me sakrificën e Zotit Isu Krisht, sepse dëgjoj shpesh se të krishterët e mbajnë kryqin, po s'duhet ta mbajnë kryqin. Apostull Pavli qëndron. Mandje apostull Pavli në mënyrë se si e ngre çështjen e kryqit, krijon një lloj raporti dhe një lloj kundërshtimi edhe me judejt, të cilët konsideron një skandal. Skandal do të thotë që të ngresh kryqin dhe ta lavdërosh kryqin, do të thotë në një farë kohë që ti të ngresh dhe të lavdërosh vdekjen. Në fakt, apostull Pavli nuk bën këtë. Sepse apostull Pavli referohet Krishtit të kryqëzuar, por njëkohësisht dhe Krishtit të ngjallur. Të ngjallur, po. Pra nuk është se apostull Pavli e le Krishtin në kryq dhe gjithmonë të kryqëzuar, por e ndërthur kryqin me ngjalljen. Në anën tjetër, ajo është një marrëzi për grekët, sepse nisur nga koncepti pagan apo dhe nga koncepti filozofik i antikitetit grek, në të cilën vdekja nuk mundet të lavdërohet. Pikërisht apostull Pavli e nxjerr këtë dhe shpreh që po, vdekja nuk lavdërohet, sepse vetë kryqi në thelb nuk është vetëm kryqëzimi i Krishtit. Pra Krishti nuk mbetet te kryqëzimi. Shkoi te ngjallja. Dhe duke qenë se u ngjall Krishti, është një koncept i cili është shumë i vështirë për t'u pranuar me një logjik njerëzore. Pra, logjika mund ta çojë njeriu deri te kryqëzimi i Krishtit. Ngjallja është koncepti i fortë i besimit, jo më kot. Dhe në shfaqjet e para të Zotit Isu Krisht dhe në raportet e para që krijoi Zoti Isu Krisht me personat, pra Krishti i ngjallur, ne do të shikojmë disa çështje që gjërat janë goxha të ndërlikuara. Le të themi, kur u shfaq apostujve që hyri nga dyert, që ishin të mbyllura, po të kishte hyrë me trupin, do ta e thoni ky është fantazm, por do të shikojmë pas Krishti që pa peshk. Pra që do thotë ky edhe pas ka një trup, sepse pa peshk, po e pas ka dhe trup të lapëruar. Po. Ju shfaqet grave dhe po të shikojmë Maria Magdalena dhe gratë e tjera që po shkonin me miro për të vajosur trup, për të luer trupin si respekt për të vdekurin. Krishti kur u shfaqet dhe shikojmë që ato gra brenda vetes tyre kishin besimin. Nuk kishë një proces logjik, nuk kishë thjesht vetëm logjik, është te logjikës. Dhe prandaj në konceptin e vetë që apostoll Pavli, prandaj thotë është skandal për ata. Dhe njëkohësisht është marrëzi për këta. Pra skandal për judejt dhe marrëzi. Sepse e thot në qovë se ne do të mbesim, thot, po në të njëjtë letër apostoll Pavli, nga fundi kur i referohet ngjalljes, në qovë se ne do të mbetemi vetëm te Krishti i kryqëzuar dhe nuk do të besojmë në ngjalljen, atëherë ne kot mundohemi të predikojmë. Sepse në fund fundit, ajo që do besimtari dhe ajo që kërkon është jeta, nuk është vdekja.
vdekjesht e imponuar. Mandje, në kryq Krishti goditi pikërisht në përmi vdekje, dhe kjo prapë është e vështirë për të kuptuar. Por goditi me anë të vdekjes vdekjen. Sigurisht, kjo vdekja e Krishtit ishte shoqëruar me ngjallin, por goditi vdekjen. Pra e goditi vdekjen me armën e vet. E goditi djallin me armën e vet. Dhe prandaj për apostull Pavlin kryqi është një simbol i cili ka brenda dashurin, dhe mandi po t'i referojmë, do kemi gjëra që janë dhe vinë në kundërshtim me njëra tjetrën, sepse do të kemi dashurin dhe sakrificën. Ose do të kemi vdekjen me shpëtimin. Janë katër këto elemente të rëndësishme të kryqit që dy vinë në kundërshtim me dy të tjera. Por pikërisht sepse vetë kryqi në thelb është një përplasje midis të kundërtave. Por që ajo që fiton në fund është jeta dhe shpëtimi i qenies njerëzore. Prandaj ka rëndësi ky qendrim i apostull Pavlit sepse është i pari që e formoi këtë qendrim. Pas apostull Pavli do të bie në hije ky koncept, sepse ishte i vështirë dhe brenda bashkësisë së krishterë të perceptojë. Nuk do të kemi qendrime nga etrët e kishës, të cilët nuk do të mbajë qendrim as pro as kundra, dhe do të vi ky qendrim diku në shekullin i 3-të, i 4-të, që do të bëhet pjesë e rëndësishme e jetës së kishës. Sepse realisht ishte qendrimi i apostull Pavlit ishte një qendrim reformator, ishte një revolucionar. Brenda jetës, jo vetëm thjesht brenda jetës të kishës, por brenda dhe shoqërisë njerëzore. Flitet edhe për darkën mistike. Është ky thjesht një shqetësim i zakonshëm i apostull Pavlit? Nuk e besoj që është një shqetësim i zakonshëm. Ka dhe arsyet e thjeshta, ndoshta që niset, ndoshta kishte një shqetësim të zakonshëm, por problemi është goxha i madh. Ndoshta nisi që ne kemi një parregullsi në darkat, mund të ishte edhe kështu shqetësimi nga njerëzit dhe çfarë do bëjmë me darkat, me darkën mistike, si do t'i bëjmë, si do t'i bëjmë. Në fakt, problemi në apostull Pavli, edhe me aq sa mund të jetë shprehur shqetësimi, shkon shumë më tepër. Shkon shumë më tepër për qendrën ose për peshën e rëndësishme që ka darka mistike brenda jetës së kishës. E para ka darka mistike, ka një pjesëmarrje të barabartë të ata që të atyre që janë prezent. Mandi po divam re Jezu Krishti, edhe bukën i dha Juda Iskariotit. E ndjev dhe ja dha për t'i treguar deri në fund pikërisht atë dashurinë dhe ftesën e Perëndis për pendim. Prandaj dhe mëkati i Judës është i madh e para sepse refuzoi ose si ta themi përdhosi ose kundërshtoi atë çfarë Krishti ofroi, darkën mistike, dhe veprimi i dytë pastaj është tralltia e Zotit Jezu Krisht. Vrasja është vetvrasja e tij ose varja e tij është pasojë e këtyre dy veprimeve. Pra do të shikojmë tek Juda, personi i cili nuk mundi dot ta kuptonte dashurinë e Perëndis, aq më tepër nuk mund të kuptonte dot pjesëmarrjen në falënderimin hyjnor të Zotit Jezu Krisht, ose në darkën mistike që Zoti Jezu Krisht shtori me apostujt e vet. Një problem tjetër që ka në Korinth, ose problemi është dyfisht. E para thot, sepse ata që ishin të pasur dhe ata që ishin të varfër, ose të pasurit nuk respektonin të varfrit. Pra kështë krijuar një lloj çekuilibrimi. Dhe nuk po vinte brenda bashkësisë ku të dyja palët, pavarësisht gjendjes së tyre shoqërore, pozicionit të tyre shoqëror, të respektonin njëra tjetrën. Dhe e dyta që është po praperende është sepse një pjesë e antarëve të bashkësisë vini dhe të dehur. Pa një përgatitje të caktuar për atë dhe në një farë forme kjo do të thotë që nuk përjetonin ose nuk ishin në gjendje të përjetonin ata çfarë do merrnin pjesë në darkën mistike. Pra, nisën nga dy probleme, të cilat konstatohen, por apostull Pavli nuk mbetet thjesht. Nëpërmjet referimit të fjalëve të themelimit të darkës mistike, të falënderimit hyjnor, të cilat i gjejmë edhe në Perëndijë, na tregon edhe një herë
peshën e rëndësishme që ka darka mistike brenda jetës dhe bashkësisë së Kishës. Gjë e para është që duhet të shmangi çfarë do lloj ose ajo duhet të krijuar në atë lloj forme dhe duhet të funksionojë në atë lloj forme, mos të paragjykojnë personat që vijnë dhe marrin pjesë tek ato, qofshin të pasur apo qofshin të varfër. E dyta është përgatitja ose para përgatitja e madhe për të marrë pjesë, sepse darka mistike nuk është thjesht ngrënie buke apo pirje vere, por është marrja e trupit dhe gjakut të Jezu Krishtit, të cilën e merr besimtari dhe fut brenda trupit të tij. Dhe ky është një bashkim misterial dhe shumë i rëndësishëm dhe i veçantë që ka besimi i krishter. Dhe aq më tepër besimi i krishter, besimi i krishter ortodoks, i cili deri më sot ruan me fanatizëm një lug dhe një potir. Ky është mrekulli, dhe nëse besimi i krishter do të vijë një larg qoftë, të iki nga kjo tradit, do të mbasim shumë nga jo dashuria dhe nga jo veçantia dhe nga jo hieshia dhe aq më tepër shenjtëria që ka ky mister. Të pasur, të varfër, me shkollë, pa shkollë, të gjithë vendosemi në rallë dhe të gjithë kungohemi nga e njëjta lugë dhe nga e njëjti potir. Dhe të gjithë vim në një pikë kulminante që është trupi i Krishtit, ku është vetë Perëndia triadik. Kjo është shumë e rëndësishme. Këtë shpreh apostull Pavli në letrën e tij për Korintianët. Dhe për neve kjo nuk është thjesht asnjë përkujtim. Thjesht po e bëjmë që beri Krishti, po e bëjmë dhe ne, por është një përjetim i real i darkës mistike të Zotit Jezu Krisht. Prandaj dhe ka rëndësi para përgatitje, por që është nga njëjta gjë dhe këtë do ta theksoj, është forma në të cilën e mbajmë një marrëdhënie të fortë me Perëndin. Sepse çfarë konstatoj shpeshherë, dhe këtë do ta them, e them dhe me studentët shpeshherë diskutoj. Po. Mua më ka rastisur shpeshherë të diskutoj me persona që mund të jenë pakzuar, edhe janë pakzuar në Krishtin ortodokse, por nuk ka një marrëdhënie me misterin e falendrimit ynor. Konstatoj shpesher që e ruajnë atë traditën ortodokse, e ruajnë atë që jemi besimtar ortodoks, por shpesher besimi ju kthehet në një ideologji. Dhe më tepër pastaj, duke qenë se nuk krijojnë dot një raport me falendrimin ynor, shkojnë nëpër rregulla, nëpër gjëra të ndryshme kështu për ta bërë të besueshëm besimin e tyre. Jo. Ajo që duam të gjithë dhe qëllimi është të bashkohemi me trupin e Krishtit dhe shpesher e them duhet të nxisim njerëzit të përgatitjen dhe të marrin pjesë në falendrimin hynor, sepse nxit njerëzit të krijojnë një raport me trupin e Krishtit, ta mbajnë të gjallë atë marrëdhënie. Sepse mund të krijosh një marrëdhënie të gjallë, mund të krijosh edhe një marrëdhënie të vdekur. Neve besimtarë ftohet që të krijojmë një marrëdhënie të gjallë, jo një marrëdhënie të vdekur. Ndonjëherë ne diskutojmë që 3 herë kungoheshin para arsit tan në kohët e vështira të pushtimit otoman. Megjithatë, nga diskutimet, nga bisedat, nga ato çfarë kemi diskutuar me pararsit tan, ato ditët e kreshmimit ishin ditë kreshmimi dhe ditë sakrifice. Dhe mandje më tregojnë që bënim dhe kilometra të tëra për të kunguar dhe të për të marrë trupin dhe gjakun e Zotit Jezu Krisht, sepse për ata ndihet shumë e rëndësishme ky falënderim. Dhe në një pjesë të mirë dërmuese, nuk mund të kem dhe raste abuzimesh, nuk po diskutoj ato se pjesë e shoqërisë njerëzore jemi dhe pjesë e njerëzve të rënë jemi, por e shikoj që ishte shumë i rëndësishme. Ndërsa që mund të kemi nga rasta tjetër që kungimi të kthehet në një proces kështu të zakonshëm. Nuk është. As procesi i zakonshëm që mund të marrin kush të doj, si të doj, si të vi momenti, por në të njëjtën kohë është që do thotë kërkon një lloj përgatitje. Por nga ana tjetër, as mos të mendojmë që do dënjësohemi një herë dhe pastaj të kungohemi, sepse asnjëherë nuk do të jemi të denj vet për të marrë pjesë në kungim. Ky është fryma e besimit tonë krishte. Këtë shpreh apostull Pavli në letrën e parë për Korintasit. Pra duhet një përgatitje në sigurisht, mistike. Padyshim ajo. Mirë, për të kaluar më pas në pyetjen e fundit, ne do të ndjekim përsëri një insert muzikor dhe do të jemi përsëri. Thank you.
Kthehemi përsëri në studio të dashur dëgjues me pyetjen e fundit. Zoti Thoma, në letrën e parë të apostullit Shën Pavël drejtuar korinfianëve, më bën përshtypje himni dashurisë, i cili mund ta lexojmë në kapitullin e 13. Doja të pyesja, ky është një rrëmbim emocional i apostull Pavlit apo diçka tjetër? Unë mendoj që shkon më tepër se sa një rrëmbim emocional i apostull Pavlit. Pra, do të them nuk është një qëndrim i momentit i apostull Pavlit, po është një lloj përjetimi i fortë dhe shpirtëror i apostull Pavlit. Në fakt, po ta shikojmë se si është vendosur brenda letrës, do të shikojmë që para se të referohet dimensionit të dashurisë, ka disa probleme të cilat i shfaq më përpara. Pa rregullësia brenda në kish, përplasja për dhuratat që kishin, apo ndoshta dhe larmishmëria brenda bashkësisë. Dhe pasi jep disa qëndrime, flet për dashurinë dhe pastaj vazhdon po të njëjtën gjë për problemin e përsisë së profecisë apo të gjuhëve, sepse është një problem që ishte këy në Korintasit, sepse disa mendonin që ishte më e rëndësishme larmishmëria e gjuhëve, ndërsa për apostull Pavlin ishte profecia, sepse thot ajo ndihmon thot dhe të tjerët në formimin e tyre, dhe kjo vjen si pasojë e dashurisë për cilën ai flet në kapitullin 13 dhe kështu në vazhdim. Po ti referohemi strukturës së himnit të dashurisë, do të kemi të paktën tre elemente bazë. E para është që dashurinë e jep si qëndrim jete. Sepse thot, po të flisja gjuta njerëzve të mos kisha dashuri, do të bësh si një brosë që kumbon ose një cimbal që tingëllon. Dhe e njëjta gjë edhe në vargun 2, e njëjta gjë edhe në vargun 3. Në të treja këto vargje shprehet dashuria me mënyrën ose me qëndrimin mbi jetën ose mbi konceptin e jetës. Në pjesën e dytë kemi disa karakteristika të dashurisë. Dashuria është e durueshme, thot plot smir, dashuria nuk ka smir, plot mirësin, nuk ka smir, thot nuk vet dukje, nuk krekose, nuk sidhet në mënyrë të pajishme, nuk kërkon të sajet, që do të thot këto janë disa karakteristika të dashurisë. E thënë ndryshe apostull Pavli, me qëndrimet e vetë ose me mendimet e vetë që e për dashurinë, ja drejton çdo besimtari dhe i jep mundësinë çdo besimtari të kuptojnë kush është ai dhe deri ku e ka atë prijetimin e dashurisë. Duke i dhënë karakteristikat e këtë prijetim. E treta është që dashuria nuk është e përkohshme, është e përjetshme. Është një dimension i prijetësisë. Ndryshe nga ç'kemi sot që dëgjojmë, paroi dashuria, nuk ka më, nuk vazhdon. Duke dhe flasim nga mëngjesi dhe darkë sot, pafundësisht për dashurinë, po e kemi edhe vendoset në kontekstin e përkohësisë. Që do të thotë, kjo dashuri brenda nuk po përmban as sakrificën. Pra, e zhveshur nga sakrifica. Kjo dashuri e sotme nuk përmban vlerësimin dhe kuptimin e personit që është përball, cili do të qoftë personi që është përball. Pra duke humbur ajo që themi vlerësimi njerëzor, dhe njëkohësisht pasaj duke e parë, dhe këto vinë si pasojë sepse shikohet jashtë hiri ynor, që u mendi që ne besojmë që hiri ynor Perëndia është i përjetshëm, edhe dashuria që buron prej ti dhe është atributi ti janë, është i përjetshëm, dhe prandaj apostull Pavli jep një dimension të përjetshëm dashurisë, për të treguar njerëzve që kjo nuk është vetëm thjesht, dashuria nuk është vetëm thjesht ngushëllim. Nuk është thjesht ngushëllim. Dashuria nuk është thjesht vetëm një kapërcim i disa vështirësive, le të themi një përjetim momental psikologjik. Dashuria është përjetim i fortë shpirtëror. Dhe mandje atje ku humbet dashuria ose atje ku mungon dashuria, atje mungon përjetimi i madh shpirtëror ose ngarkesa e fortë shpirtërore. Dhe pikërisht këtë do të thoj apostull Pavli, por në të njëjtën kohë nuk e le të vetë me dashurinë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E bashkon bashkë me besimin dhe shpresën. Që do të thotë e sotmja dhe e ardhmja, por sigurisht pa lënë të shkuarën më pas, por që duke lidhur dashurinë me të sotmen dhe me të ardhmen, sepse nga e sotmja në të ardhmen,
por duke referuar të shkuarës për të cilit vjen besimi, ose themelohet besimi, ose shfaqet besimi, kryojnë ata që quhet koncepti i përjetësis, të cilën e shprej apostoll Pavli duke referuar nocionit ose virtytit të dashurisë. Ju falenderojmë zoti Foma për bisedën në këtë emision. Duke falenderuar edhe ju të dashur dëgjues për vëmendjen tuaj, ndahemi këtu për të takuar në emisione të tjera. Deri atëherë, miru dëgjofshim. Yeah.